Multitrazuari një javë më parë dëmtoi edhe fenerët ose bovat e kanalit hyrës të portit të Durrësit, duke bërë që gjatë kësaj kohe për lëvizjen e mjeteve lundruese të aplikojë sistemi Follow Me. Ndërkohë, autoriteti portual ka njoftuar se janë rikthyer në funksion dy nga bovat e dëmtuara në kanalin hyrës të portit të Durrësit. Pas dëmtimit që kanë mbusur bovat ndriçuese, e miënjëhershëm ka qenë edhe reagimi për rivendosjen e tyre në punë. Saksohet në njoftim, duke vijuar, Shërbimi Hidrografik Shqiptar në bashkëpunim me Brigadën Operative të APD-s kanë bërë të mundur deri më tani Perimin e dy prej bovave, ndërsa po punohet që brenda javës të rikthehen në normalitet të gjitha bovat e dëmtuara si pasojë motit të keq gjatë javës së shkuar. Punimet janë bërë në kushtet e emergjencës në mënyrë që të mos kishte problem për sinjalizimin e mjeteve tetare që hynin apo dilnin në portin më të madh në vend.